bashkë me kultura tjera lavërtore, Misri mbetet bazë për prodhimin e mishit dhe qumshtit. Kryesisht për të njëjtin përdorim, mbillet edhe në vendin tonë, mirë po as për së ofërmi me nevojat që i kanë fermerët. Se vjetë kina mjellë dikon një këtire, gati një këtire gjysë. Kur i ke mjellë? Kina mjellë kur është koha në prilë. Edhe qysh e mjellë për mjellë? Po njerë e bojmë gati, dhe me thonë e lavrojmë. Edhe na i tojnë me vlaqit. Okay. Edhe e bojmë gati për maqin tani për mja qitë fare. Se i ke lanë ka zhvonë? Po, na une kam edhe lapë, moj, edhe dhe me thonë kjo edhe një dy javë duhet mu hek krejt, edhe vënujna në kashë aty, e lajna. E përstallë, ma, bëdhë më përdojnë? Ma herët ka bo, ama tash pak jo më përcu. Dhe me thonë për kafsh duhet ma e fort? Po, ma e fort, se puna për me blu me bo mile, me bo kësa. Qka ki përveç kolomosit? Kam grunë, tërfoj. Përveç baktive, një pjesë e prodhimit të Misrit shkon edhe për shpezët e Farukut, i cili përmes punëve të fshatit e siguron ushqimin e familjes, si dhe e financon shkollimin e tij. Nuk janë krejtë qëtoa, më janë një gati 100 janë, po janë dalë edhe një për mrapa. Kam qura, kam pula, mo i rrisin pak edhe të një shesin. Javlen më mirë se për ata që ka e din qysh është edhe qëfar, dhe më thonë qëtër ushqim është që kërë. Për shemë me hongër një pulë të fshatit, me një është krejtë qëtër sen. Kur t'i ketë përfunduar punët e fermës, i drejtohemi qytetit për ca furnizime. Është koha për pasionin ton të përbashkët, peshkimin. Vapa e madhe goditet nga freskia e drinit, përderisa ne fshihemi në hijen e dronjeve aty afër. Uji i turbullt nga degradimi që i bëj çdo ditë këtij lumi përmes nxjerrës së zallit e bën peshkimin mision më të vështirë, por jo të pamundur. Kjo është një troft e drinit bardh, ora me krem, troft e kuqe, me pika të kuqe. Po kësi pesi ka shumë në këtë drinin tonë, zakonisht me kremin zajna. Kjo praj është rezultati i peshkimit, qa këna në zonë? Troft. Qfar troft e? Troft. Autoktona është një pikat kuqe e drinit barë. Qa kemi bosat? Me hongër. Me hongër. Me pregadit.